Ish deputeti Lëvizje Socialiste për Integrim Ralph Gjoni dha shpjegime për 4 orë në SPAK në kuadër të hetimeve që po kryen ndaj ish-presidentit Ilir Meta dhe bashkëshortes së tij, deputetes së Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi. Ralph Gjoni nuk pohoi asgjë lidhur me sa dëshmojnë në prokurori, por ndryshe nga i shefi i tij Ilir Meta që ka shpërsuar tonet ndaj SPAK, ish-deputeti theksoi se struktura antikorrupsion duhet mbështetur. Ju besoj e dini që nuk ka ndonjë arsye për të mbetuar mua në lidhje me dosjet. Nuk mundem të komentoj, un jam profesionist i kësaj fushë dhe nuk nxjerr asnjë, detaj tjetër që shpjegon sekretin e hetimor. Gjoni ka qenë një nga njerëzit më të afërt të Metës, si këshilltar në Ministrinë e Ekonomisë dhe më pas deputeti i LSI-s. Rrugët e tij me Metën dhe Kryemadhin u ndanë në 2019-ën, kur refuzoi të dorëzonte mandatin e deputetit. SPAK mësoi ta këtë pyetur për marrëdhënien që ka patur me Metën dhe Kryemadhin. SPAK po heton për çiftin për çështjen Qes Dia, kontratat e lobimit me SBA dhe pasurinë e tyre.